një akrep si borane në një lidhje dashurie? Shumë kështu giving që jep. Dhënëse. Jep dhënëse, po... mendon empatike, do më thënë mendoj shumë për tjetrin, para se të them një fjalë, para se të bëj një veprim, mendoj më përpara si do ndihet tjetri për këtë veprim, dhe a duhet ta bëj unë këtë gjë, dhe aty marrë një vendim. Pa tjetër e shoh veten, pastaj mendoj dhe atë, por prirem të mendoj për tjetër, nuk mendoj vetëm për vete, këtë dua të them, jo se vetën time e le në plan të dytë. Por shoh të dyja anët e medaljes. Dhe me jep shumë tek partneri, tek dashuria. Po, unë jam shumë e dhënë si natyrë. Dhe si peshk, atë del peshku besoj. Që jam shumë njëri altruist në kuptimin, në dashuri. Po, dhe akrepi jep, po akrepi jep se ka nevoj të përjetoj pasionin. Êshtë pasionant akrepi. Po dhe gaforia jep, sepse gaforia, do më thënë, kujdeset, si mamaja, le të thënë. Jep, është të vërtet. Shënjat e ujit janë të prirur, të jenë të ndjeshëm, dhe të japin dashurin. Jam shumë ndjeshme nga kjo, edhe ndaj djesist, vetë nga djesia dashuris, jam shumë ndjeshme ndaj kësaj, këti emocion. E ka thënë Krisanti njëherë për peshit. Janë të dashuruar me dashurin më te për sasa me personin. Po, është e vërtet. Shumë rrasë në Krisanti të mendoj, të kjo frasë kam vetur. Krisanti, të ajnë do një frasë tjetër dhe një frije tjetër. Jo, si gjendo interesi dhe të vetë. Veti qka të re, po, që të shkoj. Cila është shenja që shkon shumë një akrep? Unë mendoj peshit. Me akrepin shkojnë shumë, edhe me sa kam lexuar, por edhe në jetën time, më thënë, një nga persona që më kuptonë më smirë, është shoqja ime e cila është një peshk. Dhe komunikimin që unë kam, kuptue shmëria që kemi, është në nivele shumë të larta me peshqit. Nuk e din base nga ndje shmëria, unë kam dhe ashendentin peshk dhe kjo është një arsye edhe me forë që unë shkoj me atë person, po... Mendoj që akrepi vetë si shenjë shkon me peshkun. Shenjat e ujt, e kemi thënë, shkojnë me shenjat e tokës. Ky është njësi. Dhe midis tyre, shenjat e ujt me shenjat e ujt dhe shenjat e tokës me shenjat e tokës. Me gjithatë unë do t'ju pyesja me që ju më thatë që keni ashendentin peshk. Në qoftë se vigjeresha si shenjë, qoftë mashkull, bashkëpunëtor, me të cilët ju punoni, kanë luajtur ose luajnë një rol në jetën tuaj. Sepse vigjeresha ka shpinë në shtatë, këshu që nuk përjashtojt mundësia të haseni ose të përbaleni me shenjën e vigjereshës. Po, unë ka motrën vigjeresh, motra e vogël, pavarësisht që kemi ato gritësje tona, nuk e di nga se vinë, po në fund të ditës, po si çdo motër, por në fund të ditës, nëse flasim nga ana karakteriale, neve kemi një përputhshmëri shumë të madhe, kuptohemi shumë mirë, kemi një komunikim shumë që shkon vaj, le të themi, për çdo aspekt, nuk parazihemi kështu për çështje... Na dhe motra që shkojnë mirë, se kemi dëgjuar në disa emisione... Që hapen post të vazhë, kur kanë do një luanë, më duket do një shenjë tjetër, po tani... E vetë një gjë për cilën mund të kapëm, një që nga që vigjeresha ka këtë pjesën që është shumë perfekcioniste, i do gjërat shumë të caktuara. Dhe është e logikës. Po, po, është shumë e logikë, unë jam shumë emocionale, veç këtu mund të kapëm i të pjesa që pse e lujtë e ti atë gjënë që unë e kësha lënë ashtu si që... Kjo është e vetë një gjë. Po, unë se kam, do më thënë, ti jem ka që fiksuar. Ajo është e fiksuar me këto gjëra. Edhe me kërë nuk shkojnë në krepi? Po, nuk e di tashi, se po ta nisim nga fakt me njerëzit që nuk i ka mirë mardhënje, tashi i bjetë ma shumë shenja. Por, nuk e di, me ndoj binjakët, më personë, të flasë personës që nuk më përqenjë shumë binjakët. Binjakët, një akrep, nuk shikon me binjakët. Ka të bëj këtu dhe me ashendentin se është peshk, edhe ashendenti peshk me binjakët vinë në kundërshtim, po dhe akrepi me natyrën e binjakëve janë si nata me ditën, da një të semi të vërtetë. Por kjo ka të bëj dhe me gjithë hartën, se për shëmull, do të temi një shëmull, të djalim është binjakë, po është binjakë tipikë, dhe dy shokë të ti më të gusht janë akrepa. Pse, sepse ka vendosjet të tilë në hartën e ti, që ka gafore,
dhe ka dhe disa gjëra të tjera që përshtatet shumë mirë me atën. Mund të përshtaten, po mund të jetë edhe ajo që janë dy botë ndryshme komplet dhe nuk bëhen më kur bashkë. Po me dashin për shembull, çfarë lloj marrëdhënie mund të ketë akrepi? Ha, jam interesuar pyetja e vet. Jo rastësisht mendoj. Do të sekretin, ne? Jo rastësisht. Është gjë shumë e vogël, nuk e them shumë. Dëgjoj, këtu mund të themi, do bëj unë një interpretim timi, thjesht sepse në astrologjinë tradicionale përfaqësuesja e krepit nuk është Plutoni që është tani, ishte Marsi, sepse në astrologjinë tradicionale dhe në astrologji vedik, akoma dhe sot, përdorin planetet deri te Saturni. Kështu që dashi, përfaqësuesi dashit, është Marsi. Përfaqësuesi juaj në astrologjinë tradicionale është prap Marsi, kështu që keni të njëjtin përfaqësues, mund të veproni, por ka një dallim këtu. Në qoftë se dashi vepron me impulsivitet, me nxitim, me entuziazëm, dhe në bazë të entuziazmit të ai mund të veprojë në veprimtarinë e tij për të arritur diçka, juve keni parasysh strategjinë, qëllimin dhe arritjen e qëllimit në fund. Pa. Pra, ju mund të prisni, nuk jeni përgatisni strategjinë, mjaft që të keni fitore në fund. Megjithatë, kjo pjesë e veprimtarisë ju bashkon dhe jeni të dy dinamik, por kemi dy persona dinamik, një me entuziazëm dhe një me strategji. Kështu që në këtë drejtim, por në qoftë se kemi një dash tani që ka planetet e peshqit, në qoftë se kemi një dash që ka planetet tek Demi, sepse planetet e shpejt, si Afrodita, që është baza për dashurin dhe për marrëdhëniet e njerëzve, nuk largohet shumë nga dielli. Në fakt, ju jeni akrepi, kështu që mund të jetë Afrodita o te peshorja, o te akrepi, o mund të jetë shigjetari, prandaj ju sjell në lidhje me një dash. Por dhe Marsi, Mërkuri, më falë, nuk largohet shumë nga dielli, kështu që dhe planetet që keni aty, ju mund të ndikojnë me të, ndërkohë që ai, nga që është dash, Afrodita e tij mund të jetë tek Demi, mund të jetë tek Peshqit, dhe Mërkuri mund të jetë diku aty afër, dhe keni kombinimet të planeteve të vegjël midis jush, plus dhe të mëdhe të planetve më të rëndë që duhet të dim vitin dhe duhet kemi gjithë hartë. Po, të shikojmë. Po, do të hapim. I mora të udhëzime që duhe, i mori për në raport me dashin. Erë të shmenë shkojnë shumë mirë. Ne dhe ka ascendentin akrep për shumë, bu? Ja, Lidhja. Atëre kemi një njëri shumë dinamikë.